Parëmbrëmu zhvillua një betejë e madhe në parlament, me fjalime mes dashnorëve të votave të qytetarëve dhe të dashurave të kryetarëve. Betejë e përgjakshme ku secila tuf betoi për dashurinë e saj dhe ulërinte në kupë të qiellit se do ta mbronin këtë dashuri me gjakë me kokë. Dashnorët e votave të qytetarëve në fund të betejës e kuptuan që ishin në rrugë të gabuar dhe me pak sforcë në votim u shndërruan në të dashurat të kryetarëve. Pas asaj mbrëmje, kjo betejë mes dashnorësh dhe dashnoresh do të vazhdoj deri 50 ditë për para datës o zjedhjeve të vitit 2025, kur është edhe afati i fundit që njëra nga tufat do të bjerë dëshmore për dashurin dhe i kryetarit, edhe pse të bashkuar nga halli në diversitet, në perversitet me shumë siklet, pas një dajaku perfekt ndaj njëra tjetrës, mes interesa shtëpista, po e bashkitesës për fat të keq është e paracaktuar dhe fillon numrimin prapsht, pasi presidenti të dekretoj datën e zjedhjeve, por e sigurt është që sot një vit, janë të ndarë pa gjyqje me sherre dajak mes shoqesh. Akuzat që do i hedhin njëra tjetrës do të jenë shumë të rënda, të pista e të ndyra, saqë akuzat që hodhen nga shtatori 2021 deri në janar 2024 do duken si këngë. Dhe më e rënda do të jetë se do të akuzojnë njëra tjetrën si kuf që më vodhe dashnorin. Çfarë tragjedie dashnorësh që kanë për të parë shqiptarët dhe opozitarët, saqë ajo e Romeos me Julietën do duket si humor i Alpazarit. Mos u habitni që nga pamjet e kësaj fush betaje, pra në sallën e parlamentit, shihni pak ngjyrë të kuqe, ndërsa shumica është jeshile, sepse larvat nuk kanë gjak, por nimfë.